Gjendet pas 140 vitesh lloji I rrallë I pëllumbit, shkencëtarët, ndihemi sikur kemi zbuluar njëbrirëshin. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një lloj I rrallë pëllumbi është rizbuluar pas 140 vjetësh. Shkencëtarët mundën që të kapnin disa pamje të zogut të rrallë në Papa Guinea e Re. Ishte një përpjekje e madhe e cila përfshiu intervista me banor vendas dhe disa kamera kurth. Ishte një ndjesi si kur të gjeje një njëbrirësh, tha bashkëdrejtuesi I ekspeditës John Mittermeier. Kërkuesit shpresojnë që zbulimi të ndihmoj specien të mos zhduket. Studiuesit kishin kohë që tentonin të zbulonin pëllumbin, por kishin dështuar. Imazhet që kanë kapur shkencëtarët janë të parë të dokumentuara që prej vitit 1882. Ky është një moment që ëndron gjithë jetën, tha Mittermeier. Në lidhje me llojin e pëllumbit dihet shumë pak, por shkencëtarët shpresojnë që të zbulojnë më shumë në të ardhmen.